Përshëndetje të dashur miq. Sot do të shikojmë se si përgatitet pureja e kunguit të ëmbël me makarona për moshën 8 muajsh, gjithmonë nga receta baby. Punën tonë do ta nisim së pari duke nisur me qërimin e farave të kungullit. Hapi tjetër do të jetë qërimi i lëkurës së kungullit. Ju kujtoj që lëkura e kungullit është pak e fortë dhe për këtë do t'ju duhet të ushtroni pak fort për qërimin e saj, por jam e sigur që do t'ja dilni shumë mirë mban. Ja dhe tek përfundoj dhe për ne qërimi i kungullit tonë. Me një thik me njerë nisim t'i presim me copa të vogla në këtë mënyrë që jeni duke parë dhe në video. Ky lloj kungulli kërkon një kozierje 10-15 minuta. Kjo është dhe arsye që ne i presim në copa të vogla në mënyrë që të zihen më shpejt. Paraprakisht kemi ngrohur pak ujë në një enë dhe nisim të hedhim të gjitha copëzat, të cilat i kemi prerë gati. I zihen 10-15 minuta me kapak të mbyllur. Nëpërmjet një piruni apo shtypse pureje realizojmë puren në këtë mënyrë. Do t'ju rekomandoja të shtonit edhe një lugë vaj ulliri ose vaj për bebe, mënyrë për ta bërë më kremoze dhe për t'i dhënë më shumë shije purez tuaj. Ndërkohë makaronat e vogla në formë luleje do t'i jenë ato që do t'i vëmë të zihej në këto momente, ndërkohë që ne vazhdojmë me mikserin për ta bërë akoma dhe më të imët puren tonë. Ndërkohë që makaronat janë zier, një dorë, një grush prej tyre, ja hedhim purez tonë. Makaronat nuk kanë nevojë për të bërë në mikser. Shtoja një purez pasi t'i keni kulluar nga zierja. Të dashur bebusha, ju bëftë të mirë! Mos haroni të na ndiqni në vazhdim në videot e tjera. Mos haroni t'i bëni subscribe.